Përshëndetje miq të dashur. Kjo video shkon për Drenicën dhe Drenicakt. Se pse ata po thonë na jem Drenicë, na jem edhe s'ka tjetër. Këtu bojmë na çka dojmë. Okej, po do ja rikujtoj një një video e do e shohim. Po s'pari, kush ka mundësi me ma bo follow, subscribe në YouTube, ja di shumë për faleminderit. Shkojmë me videon e diskutojmë së bashku. Drenicë, jem me ju. A ndëgju Drenicak, Drenicë. Kur keni pas nevojë, na jena kon aty gjithmonë, edhe prapë do jem, patjetër. Është toka jona. Jem një. Nuk e di që e dati Mitrovicën vetë. Drenica jonë. Qysh, ka, ka herë ke farë ideje. Drenica krejt Kosovës. Besoj unë, të paktën. Ndoshta kam gabim. Po, në vonë, kur keni nevojë, me na thirrë, e na me ardhë kom atje. A, kur të kaloni lumin, tani shani kalin, apo? Inshallah s'jeni se njerëz. Po me vepra, po, po dokni. Kështu që, miq të dashur, Kjo ke video e radhës, kështu që ju përshëndes, kush ka diçka, nëse kam gabim, shkrumi, s'ka problem, po me ofendu nuk ka nevojë sepse unë s'po ofendoj, thjesht po ju rikujtoj. Po ju rikujtoj që keni harru senet. Se më qu sot një Drenicak, më thonë Drenica është e jona, s'keni ça lypni, mi thonë një kryeministri, kryeministri s'ka në ça lyp në Drenicë, Nuk e pashë të arsyeshme. Për këtë arsye po ja rikujtoj. Kur një konë zor. Masin, po thom këtë ta tha kur një konë zor, po daj pak për arsye se po thoni ju Drenica jonë. Kështu që ju përshëndes opozit, like, share, like, share, si gjithmonë. Kalofshi mirë, miq të dashur.